Haruan zgjedhjen mbas 14 maj, Basha vendos dhe rikthehet në kryet Partisë Demokratike. Çfarë qëndrimi mbani ju? Unë personalisht nuk jam për rikthimin e Bashës në kryet PD-s. Unë jam që të ikit e Berisha dhe të jepet akses gjithë demokratëve, të riformulojmë, të rithemelojmë dhe njerë të djathën, jo vetëm PD-n. Gjithë djathat bashkohet, bëhet gati për zgjedhjet 2025-s, pa Berishën, pa Bashën, me një lider të ri që do dali dhe të jetë një parti, jo parti kryetari, të jetë një parti që dal në një proces demokratik të ndershëm të hapur gjithë përfshirës. Dhe të ketë të jetë partia e forumeve. Po nuk ndodhi kështu. Do të futet në referendum i brenda partisë. Po nuk ndodhi kështu. Po nuk ndodhi ashtu, unë do të mbaj pozicionin tim kundër dhe do të vazhdoj me tezën, nuk e kam menduar këtë variant.